Ukraina ka një avantaj për ne që nuk luan Ukrainë, luan fusha siance dhe ky mund të jetë lloj favori. Çekin e njohim Gjergjin gjithashtu. Si mendon? Them drejtën para diku para 3 ditësh nuk kam qenë me trajnerin e Ukrainës, të cilin e kam pasur trajnerin e ekipit Ferencvaros, Sergei Rebro. Edhe kemi diskutuar edhe kësaj temës që mund të bijem apo jo në këtë National League. Edhe jam i lumtur që do përmbahem kundra ishtë trajneri tim. Dhe normal që shanset tona janë pasi siç e dim që kine kemi mundur. Edhe Gjorgjia dhe Ukraina nuk është se kanë ai shumë në një ekip diferent, që është si mund klasi për Anglinë, Francën. Mendoj se kemi shanset tona dhe mendoj se mund të arsinojmë në vendin e parë.